Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve sellem. Ma ba'd. Jemi duke lexuar fatvat e dietarëve rreth çështjeve që kanë bën me agjerusin, nëse ai flan me gruan e tij apo lund me të, kështu me rastin me veprim. Radhë është fatvaja e shefut Ibn Gjibrinit, Allahu mëshiroft. Kër është pyrë, ka thonë një njeri ka lujtë me grunë në tina, pra ka bërë para lojë në gjanditës Ramazanit. A i ka ndodhë, thot aty, disa gjëra, mirë po, me efsh. Mirë po, dhët nuk ka ndodhë që me ejakulu spirë. Mirë po, ka ejakulu vetëm me dhi. Pra ndirë se kalume, kemi përmenë që është dalimi me spermes dhe me dhi. Edhe është pyrë, se ka thonë, a më ka prish mu agjerimi apo jo. Gjithashtu thot, unë nuk e di se sa janë ato ditë që ka ndodhë kjo gjë me kjo lojë me grunë time dhe që ka ejakuluar me di. Gjithashtu thot, kjo ka ndodhë para disa viteve. Pra, ka ndodhë që pas këti Ramazani ka nërë Ramazane tjere. Edhe si me veprun këtë rast. Edhe shë ju kush përgjitë dhe ka të regu mendimin e vetë, ka thonë, nëse agjeru si gjatë Ramazanit, pa luan me grunë e tina, mirë po nuk bën mardhënje, drejt për drejt mardhënje intime, të të dhe në këtë rast e jakolon spermë pa me ni, apo e jakolon me di, të të kjo e ka obligim këtë rast me bëhë kaza këtë dit, obligim bëjtër dhëtë me bëhë kaza. Të të nëse nuk e din numrin e ditve, sa her ka ndohë kjo, ose sa ditë radhe si ka ndohë kjo, të të këtë dohet me zjedhë numrin ma të sigur që është. Edhe me përnu me numrin më sigur njërë thët që për t'i ban kaza këtë dit me kanë pa i sigur që e ka kry obligime që e ka pas bëtë. Thët dhe për drejsa, për i kësa vepre ti kanë kalu disa vite, edhe kuj ka qeni një randë, pra i pa di shumë rrës dispozitës fetare, në këtë qështë një tërë thëtë e e ka obligime vetëm kaza, jo më shumë. E nësë dhe të ka dit që kjo gjë e aprisha gjërimin, edhe e ka vënu këta një vit plot, deri sa ka ardhë, ose edhe më shumë, deri sa ka ardhë Ramazan e tjerë, atë e thëtë praveç kazas do të që gjithë dit, për gjithë dit më shqy dhe nga një dëbafën, thëtë Allah e din më smirë. Pra kjo është mendimi i shekhut, përse në tarëmën, ose në fetuat e arshme, kemi vilezu që ka edhe mendime tjera, cilët e kanë mendimin se aje që e prish agjerimin këtë rast është vetëm sperma, pra ejakulimi spermës jo edhe ejakulimi me dhijut. Se Sheikh Muhammed ibn Ibrahim ali Sheikh Allahu mëshiroft të shpika thon Allah subhanahu wa taala ja ka leju musafirit, pra ustarit, jo musafirit që është i nërë të ne, mirë pa që është ustar, e prisha gjerimin. E nëse thot taj zbashku, ka ustu zbashku me gruan e tina, edhe ka udu gjatë ditës Ramazanit, atër, si është vendimin këtë ras, vendimi shëriatik për këtë përsa. Pra i lejohet që me prisha gjerimin, pra me flet me grunë e tia, po jo. Edhe shehu ka thonë, nësaj e ka marrë një udhë, pra është udhëtar, në atë udhëtim ku lejohet me shkurtu namazin, edhe udhëtimi nuk është bërë për shkak, nuk është shkak, ose nuk është bërë me qëllim që me shku me bërë një gjëna, ja bërë me katë Allah, subhanahu wa taala. A dhe thotë personit këtili i lejohet me prisha gjerimin gjatë ditëve të Ramazanit. Thotë edhe për këtë, tregojnë edhe argumentojnë Kur'ani, Suneti dhe Ixhmaja, konsensusi djetarë. Madje thotë, të disa pri djetarëve, ulltarit nuk i pranohet fare agjerimi. Pa, kemi përmarë maharet këtë mendim djetarëve, përse kemi thonë nuk është majsakti. Mirë po ka mendim djetarëve që, edhe nëse ulltarit ti si pranohet agjerimi. Do të gjithë që është mi bëha të okaza, gjatë cilave ka ullëtu. E a thotë, pastaj tekstet për Kur'anit edhe për Sunetit, gjithashtu të regojnë se ai cili e prish agjerimin gjatë ullëtimit tina, pra që i lejohet me prish agjerimin, nuk bëjnë dallim se me çfarë gjëje e prish agjerimin. Pra e prish me ushqim, apo me pije, apo me marrëdhënie intime me gruan e tina. Pra, në përgjithësi, e ka li tekstet për Kur'anit dhe Sunetit e lejojnë që ullëtari, me çfarë do prej gjërave që e prish agjerimin i lejohet me prish agjerimin, pa nuk ka kur farë dalimin me styrin. Pra ndaj thot edhe aj pyqësin këtë rasë që po pyqë
që e ka prish agjerimin duke flejt me grunë e tina, thot, nuk ka kur farë, nuk ka kur, të thot, kur farë obligime apo detyrimi në këtë rast. Ma dhja thot, këtu është edhe një qështje edhe më, më e madhe, e cilë është thot se nësaj e ka fillu agjerimin duke qenë ustar. Pra, nuk e ka prish agjerimin. Mirë po, ka agjeru duke qenë ustar. Sa të dhe pasaj flejt me grunë e tina, dhe në këtë rast, thot, vetëm agjerimi prishet, kur gjë më shumë. Pra nuk ka kur farë shpagime këtë rast. Nuk ka kur farë shpagime në këtë rast. Pra ashtu e se thot, ai gjykohet që e ka prish agjërimin në momentin kër e ka bën jetë me flejt me grunë e tina. Momentin kër e ka bën jetë me flejt me grunë e tina, ka vendos me flejt me grunë e tina, thot agjërimi i tina u prish. Kështu thot e se në këtë rast, ai vetëm do të me bo kazak këtë dhe jo ma shumë. Pyetja tjetër i ka drejtuar Shej Ibn Bazit, Allahu sheroft ka thonë ai lejohet, pra pyetja në gjashtë me këta, ai lejohet udhëtarit me flejt me grunën e tij gjatë ditëve të Ramazanit. Edhe Shehu ka thonë bismillah, elhamdulillah, nëse thot njeri është udhëtar apo është i smut, në një smundje që ja ligjëson edhe ja lejon me prish agjërimin, thot ai nuk ka kur farë kefareti. Edhe nuk ka kur farë pengese, do thot që me flejt me grunën e tina. Pra ai ka obligim vetëm me bë kazat ditë që e kalon pa gjurë. Pra ashtu se thot si udhëtarit të ashtu dhe të smutit i lejon me prish agjërimin. Edhe i lejon thot gjithashtu me flejt me grunë e tina. Qysh ka thonë sa të Allahu subhanu wa ta'ala, fe men kane min ku meridhën e u ala seferin, fe idhëtu min e jamin uhar, ajt i që prej uve që është udhëtar, apo është i smut, edhe prish agjërimin atër jeti bëj kazak të dit, jashtë Ramazanit. Thot edhe vendimi për grunë është i njësi kur vendimi për burin, nësa ajo është udhëtare apo është i smut. Pra e ka një smundje që ja vështirëson agjërimin. Thot edhe ajo nëse flen me burrin e saj nuk ka nevojë me bëkë fare. S'ka nevojë me bëkë shpagim, mjafton vetëm i bëkë kazo ato ditë që i ka prish. Pyetja në radhje, pyetja që kanë bënë me ai që shë ëndra të lakësht. Arabisht kjo quhet ihtilam. Po ai që shë ëndra dhe bëhet gjënum natër. Për këtë u shpyet Shej Uthejmini, ka thonë si është vendimi për atë i cili shë ëndër edhe bëhet gjënum natërën e tina. Shejhu ka thonë, agjërimi për këtë person, themi se është i saktë. Për arsye se ai që shë ëndrat këtilla, pra bëhet gjënum natër në gjumë, thotë agjërimi i tina nuk prishet. Nga se kjo ndodh pa vullnetin edhe pa zgjedhjen e tina. Thotë edhe tina që në islam, muslimani kur është duke flajt, kur është në gjumë, lapsi nuk shumë për ta. Po kur është fjet, lapsi nuk shumë për ta. Mirë po do të thot njeri jo që po mundu që gjatë ditës të agjerime dhe ka një angazhu me dhikër, pra me përmenje të Allahët, me lezim të Kur'anit, me gjera që janë adhurim dhe Allah subhanahu wa ta'ala, dhe të edhe mësë me vëpru që reprojnë shumica njerëz dhe sot që gjatë nedve të Ramazanit të rrinë zgjut. Pra nuk e rrinë zgjut edhe e qojnë natën e tyre në gjera të kota, në gjera që nuk e bojnë dobi. Thotë dhe pasaj kër vjen dita, e qojnë gjithë ditën në gjumë. Andaj thotë, aj që e qënë gjithë ditën në gjumë, ka mësi që me ndodhë dhe me poksi, onë ka thotë në gjumën e tina. Kështu që thotë njëri jo, duhet me po agjerimin e tina vend për adhurim edhe bindje dhe Allah, së përmë tali. O për me dhikër, me përmën Allah, me lezu Kur'anë dhe kështu më rrë, thotë vepra cilat e afrojnë të Allah, së përmë tali. Me bo gjëra që afrojnë të Allah, subhanahu wa ta'ala. Edhe një pytje në gjashme ka bo Shejh Fauzanit, Allah rujt, ka thonë nëse agjeru se ishe bëhet gjënub në gjumë gjatë ditët Ramazanit, atëherë agjerimi tina është i sakt, edhe thot nuk, agjerimi tina nuk ndikohet fare prej këtë ilamit, propi gjënub lakë në gjumë. Nga se kjo ndodhë pa dëshirën dhe vullnetën e tina. Thot edhe aje ka obligim u la me bo gusëll, pra mu pasru për i gjënë blokët për shkak të namazit. Pa të nëse shpejton mu la, kjo është një gjë e mirë. Mirë po thot nuk është obligative. Pra nuk e ka obligim a gjëru si që si të zgjohet me herë mu la. Pra ashtu jësë është a gjëru shumë dhe nuk banë me në i gjënë. Mirë është thot me shpejtu mu la, mirë po nuk është obligative. Këto asë qaronë Shej Ibn Bazi pytjen që është në gjeshme me këtë pytje ka thot, edhe kur përgjish ka thonë ihtilami, pra më bëjë gjënub në gjumë, nuk e prish agjerimin për arsye se ndodhë pa vullnetën dhe dëshirën e agjerusit. Thot edhe aj duhet mu la me gusëll
gjunublakot, nëse e shë sperë. Pra arsye se ka mundësi njeriu, me pak se adra, mi pak nuk shë sperë. Pra nuk e ejakulon sperë fare. Pra kur i bat obligim gosli, punë ai, kur zhjohet prej gjumi, e shë që të thot ka ejakulon sperë. Pra i shë shenjat e spermës në teshat rrobat e ti. Pra të nëse, edhe nëse ndodhë, thot kjo, pas agimit, pra pas e që jenë koha kur bat obligim e gjerimi, thot edhe nëse kjo e vëllon goslin deri namazin e drejtës, thot kjo nuk prish punë, nuk ka të keshë. Pra njeri bat gjunu pas agimit edhe pas taj e shtyn, thot në gjumë është fjallë, e shtyn goslin deri në drejtë, thot kjo nuk prish punë kërgjë, dhe nuk ka kur fa të keshë. Thot njëjtë është edhe ai që është i martum dhe flanë me grune tina gjatë natës, thot edhe nuk pastrohet veç se pas që të hynë agim. Thot edhe në këtë rast, agjerimi tina është i sakt edhe nuk ka kurfar pengese, kurfar të keshën këtë. Për arsye se thot është pahu edhe është vërtetu për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qaj, dhe thot është gjunup prej mardhanjës që i ka pas me gratë të tina, thot edhe pasaj pastrua dhe ka agjeru. Ose ka logarit, thot se gjëshe e prish agjerimin. Njoj thot edhe gruja cila është me ka qenë me, ose është me cikil me sërua lako e lehon, edhe është pasru gjatë natës. Pasaj thot nuk, pa u pasru e ka po pasrimi, u pasru për leonisa, po për cikil me sërua gjatë natës, edhe nuk ka po gusëll veç se pas e që ka hyrë agimi. Pra pas e që ka fillu ti të rejtë që e ka obligim me agjeru. Thot në këtë rasat, ajo nuk ka kur fartë keshë nëse e vërën kështu gusëll. Pra agjerimi saj është i sakt. Mirë po thot, asë asaj e asë gjënubit nuk i lejohet me vënu guslin deri sa të linë djelë. Mirë po ka obligim me shpejtu, me mulla, me marë gusl para linë djelë djelë të mirë që me falë namazën e sabojnë po në tina. Ma dje thot, burri, i cili u po gjënub gjatë natës, duhet me shpejtu mulla, pra me marë gusl prej gjënub blokët, para namazit sabojnë, mënyrë që me pas mundësi me falë namazën e sabojnë me gjematë. Në pas mësi me falë namazin e sabahit me gjemat. Pasaj një pytje të tërë shrejt mi bazit, ka dretun ka thonë, unë kam qenë e gjeru shumë dhe kam flejnë gjami. Pase që jam zhu, kam po që thot, jam bo gjunub në andër. Andikon, pra kjo rast në e gjerimin tim. Po të mirë po, në këtë rason du me shtu dhe një informat tjetër aje është që on nuk jem lanë, nuk jem marë gusër, edhe këm falë namazin pa gusër. Pasaj thot, në rast tjetër, me ka godit një guri në kokë, edhe thot, ka rjes gjakë, për i kokës time. Thot, a është kënë shkak që ma lejon mu, me prish agjerimin nësë me agjeru. Thot, gjithashto, a e prish vjelurit agjerimin apo jo. Pra, janë tri pytje, që sa i mbrenda një pytje. Shefu përgjith ka thonë saj përket e ihtilamit, pra më bua gjënub në andrë, kjo nuk e prish agjerimin. Qështë të qarumarit, për arsye se ndohë pa vëndekën dhe dëshirën e robit. Mirë po thot aje ka obligim me marë gusëll gjënub lakut nëse del për tina sper. Për arsye se thot, kër është pyt pejgamberit, sallallahu aleyhi vësallam, për këtë gjë është përgjith e ka thonë nëse ajshë e andra, flakshta, thot e ka obligim mula mu pasru, nëse kur zgjohet prej gjumit e shesh që ka e kulus për në pa, ka e shenë robat e tina, shenjat e sfjent. Mirë po thot fakti që te je falë, pa gusëll, thot kjo është një keshë edhe është një mekatë shumë i masë që të që e kje obligim që me pasrit në mozi, edhe mu pëndu të Allah së më kanë ta. Ndërsa rasi tjetër thot, kur të ka godit burin kokë edhe ka rjetë gjak për te, pri kokës tane, thot kjo nuk të aprish agjerimi. Njëjtë thot është edhe dvjelorit, nëse del pa dëshirën, pa nëse ti nuk e njësën dvjelorit, pa ta e nuk të aprish agjerimin. Por asyje se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, me në dhara ahul kaj'u, felak adhaja alejt, a i cili mundet prej dvjelorit, pa nuk mundet me nalë, pa vjel, pa e mund dvjelorit, thot a i nuk ka nevoj me baka zatit. Va minis të ka afe alejt i kaza, a i që e njësën, e nëzit vet dvjelorit, thot a i e ka obligim me baka zatit. Këtë hadithë transmeton Imam Ahmedi dhe autorët e katër suneneve me zinxhir të saktë. Pastaj vijnë pyetje tjera që kanë bënë me masturbimin. Një pyetje e parë që të analizojmë është pyetja që ka drejtuar Sheikh Uthejminit, Allahu qoftë, ka thonë në Ramazan në kaluar, unë kam
qenë agjerushëm, mirë po thotë gjithashtu dhe kom masturbu. Pra arabisht, kjo quhet e lhajte e sirri, a i zakoni i fshet. Por është si se zakonisht njeri këto e bënë, fshet pe tjerve. E dhe thotë që kam obligimën, thotë obligim për ty, mbi ty është që spari të pëndohësht e Allah subhanët alë për këti adetit, për këti zakoni. Pra është si se thotë ajo është haram. Si pas mendim masa djetarve, atë masturbimi thotë është indalum. Edhe thot Allah subhanahu wa taala ka thon pra argumenton për këtë mendim, thot walladhina hum li furujihim hafizun. I përshkruan se të besimtarët thot janë ata të cilët i ruajnë organet e tyre gjinitale. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru milumin. Por vetë thot nëse ato i përdorin te gratë e tyre apo robreshat. Thot këtë rast nuk janë çortum. Kamel ibdallah wa ra adhalika fa ulaika humul adu. Ja ata të cilët kërkojnë, thot i përdorin organet e tyre gjinitale ose kërkojnë muknosh me to jashtë kësaj, pra jashtë grave ose jashtë robreshave, thotë këta janë që i kanë të i kalu kufit. Këta janë ajete surë Mu'minun, ajete 5 deri në ajetin 7. Gjithashtu thotë i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ya ma'shara ash-shabab, o ju tri, o ju grumbulli trive. Men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj." Ai që ka mundësi për juve, dhe të shpejtoj mu martu. Fa innahu aghadhu lil basar wa ahsanu lil farj. Por ashtu se kjo ndihmon ata me ul shikimin. Pra martesa ndihmon njeriu që me ul shikimin mos me kthyr gra tjera. Wa ahsanu lil farj, edhe i harun organin e tina gjenital. Fa man lam yastati fa alayhi bis sum fa innahu lahu wija. Sot ai që nuk ka mundsi, ata thot le ta agjeroj. Por ashtu se kjo është mburoj për to. Kjo e runa to. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka këshillu trit edhe i ka uzu që nëse nuk kanë mundësi mu martu, pra s'ka mundësi materiale apo mundësi tjera, atër i ka këshillu me agjeru. Për arsye se agjerimi është një lloj i vështirësisë, pa të shim. A sikur të kishin masturbimi i lejum, atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i këshillu trit që me masturbu, pra shtu se kjo shumë alet se sa me agjeru. Plus këtu ka një farloj të nëjësie. Pra që i afrohet dhe rritikon mardonjo. E për jam e sasom nuk e ka bëkta. Mirë po me një heri ka këshilu që me agjeru. Pra për fakti që për jam e sasom ka kalu, për jasaj që është me let, edhe i ka këshilu mas që është me fështirë, me aron, të regon se aje që është me let nuk është e liju. Pra se kërë të kishin e lejum, masturbimi atë pejgamberi sa nuk e shkalu te ajo që është më vështirë. Por arsyeja se ka qenë zakoni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që nëse i kanë dy zgjedhje, po njëna më e lehtë, njëna më e vështirë, atëre ka zgjedh rrugën ose ato mundsinë që është më e lehtë, jo ato që është më vështirë. Në këtë rast pejgamberi sa nuk e ka zgjedhë më të lehtën për tri. Mirpo ka thonë agjeron. Kjo tregon se nuk lejohet, do thotë me masturbuar është haram. Kurse dhe i përket thot personit i cili ka vepru kështu duke që i në gjeru shumë në Ramazan, atëra thot aj ka shtu me katën bi me katë, pra ka prish agjerimin e tina. Kështu që thot aj duhet dyherë mu pëndu të Allah, një herë për shkak që ka masërbu dhe një herë në dytë për shkak që ka prish agjerimin, thot kurse obligim bitër që këtë ditë me bën kaza. Pra obligim bitër që këtë ditë me bën kaza. Gjithashtu me një pytje në gjashme që ka mo shekot, ka thonë unë kam masturbu gjatë Ramazanit duke qeni një anë, pra se kom dit që masturbimi e prish agjerim. Edhe kjo ka ndodhët kur ma ka mujt epshë, pas ku mujt ma me përbalu dhe ku masur. Qërë është, qëfar vendimi thot është për mund këtë rast, shefa ka vendimi që thot në këtë rast nuk i kur farë obligimi. Pra se se thot ma herët, ne kemi shtjelu këtë meselje, pra ne kemi lizu fetëmanë shefën dersin e kalum, që ai i cili e prish agjerimin, kjo llogaritë si prish agjerimit nëse i përmbush tri kushte. Po me ditë që ajo gjëja prish agjerimin, më bo ato me vetije, edhe mos më bo prej harresës, pra më bo me ulletën e tina, edhe mos më bo prej harresës. Pra për kësaj po kuptojnë që nëse njeriu, për shkakun këtë rast, nuk e dën që masturbimi e prish agjerimin, dhe ka masturbu, po shefu ai nuk e ka obligim të bëj kazatet e tij. Ajo inshallah pranohet te Allah subhanahu wa taala. Pastaj shefu përmend një të fjalë, po më tregu që masturbimi është haram, sikur që veprojnë fetvon për asaj. Pastaj pyetja tjetër është pyetja që ka drejtuar Abdullah ibn Jibrin et Allahu më shëroft, thotë unë jam një i ri
i cili jam moshën 19 vjeçare, edhe kam një problem shumë të madh. Ajo është se unë nuk muj me, të thot, me përballu pa masturbu gjatë ditës. Thot edhe kjo ndonë 4 herë brenda ditës, unë masturboj. Dhe thot ka ndonë, edhe kjo ndonë shpesh, thot, gjatë, edhe në mujnë e Ramazanit, thot, unë nuk kam mundësi me bë sabër, dhe thot, me dëru pa masturbu. Qëfar, thot, kam unë obligim? A është obligim me shpagu, me bë kefaret apo? Shehu, thot, unë të këshilloj ty që me bë sabër, me bë durim. Edhe me ushtru shpirtin ton, veten tonë me duru me bë botë kësaj, do thot, jo martesës. Për arsye se thot, kjo vepër që ti po e bën është haram. Për shkak të kësaj është ndaluar. Edhe pse thot është më e lehtë se sa zinoja. Po njerëz që masturbon nuk ndëshkohet me masën ndëshkimore të zinos, po është më e lehtë mirë po është haram. Po disa dietare kanë leju vetëm për atë personin se li friksohet që nëse nuk masturbon mundet me bozino, apo mundet me rënë në homoseksualizm. Dhe në këtë rast e kanë liru, për ndryshe jo. Thotë kështu që ne të këshilojna ma qatë ka këshilu pe i gamele, sallallahu alim, sallallahu alim, sallallahu alim, të ka uzu që nëse do me lecu e i pshintona të rajgjera. Rajgjera. Pra ashtu se pe i gamele, sa sam ka thonë, i ka këshilu të rita, i ka uzu që kush nuk ka mësi me u martu, me rajgjera. Pasaj thotë gjithashtu të këshilojna që mu mundu gjithë sese mu martu. Për arsye se martesa do thotë ta ul shikimin edhe ta rrun organin gjenital. Prandaj thotë se çdo gjë që është mundësi tua ose çdo mundësi shfrytëzoje që mu martova. Do thotë në të ardhmen çesë si Allahu ka më ndihmu ty. O kom ti plusu ato nevojat apo mundësi tua për martesë. Po ndërsa ajo që ke vepruar ti duke masturbu thotë gjatë ditës të Ramazanit, thotë kjo ta ka prish agjerimin. Mirë po thot nuk i ka fart. Po nuk është sikur ai i cili flan në gruan e tij në gjatë Ramazanit, që do të gjithashtu me bëhet edhe kefarat, po do të më shpagu. Kështu jemi sa mund dersën e pagu. Kështu që thot ti do të vetëm i bëj kazo ato të cilat i ke prish në vitin e kaluar gjatë Ramazanit për shkak të masturbimit. Thot të nëse kjo ka ndodhur shumë vite radhazi, edhe të kazon Ramazanin deri në Ramazanin tetë, atëherë përveç kazos thot do të për çdo ditë që i ke prish, më ushqyer edhe ndani dvaf. Plus të do të mu pëndu të Allah subhanu ta'ala në këtë vepër që e ke bërë, thot edhe pëndimi e shkatron apo i fshin ato gjinohet të kalume. Pytja në gjashme është, ju ka drejtu komisionet për heshën për fetfa, thot, si është vendimi shëriatik për ati cili e martën dorën e tina. Pro kjo është edhe një shprejje të edhe që përdore për masturbim. Që është vendimi për ati cili e martën dorën tina, apo e vepran këta thot gjatë ditëve të Ramazan. Thot, plus kjo përsan është betu në Allahën triher, ka thonë pasha Allahën, pasha Allahën, pasha Allahën, une nuk kom ju këthy më kësaj vepër. Thot, mirë po prapë, ju ka këthy dhe ka bëkit. A ta e më përgjish ka thonë që nuk lejohet një ju martu dorën tina. Ka thot, kjo quhet, pra aji zakoni apo adeti i fshek, e aji që thot e vepran këta gjatë ditëve të Ramazanit, a i thot që mëkati tina është edhe maj matë, mëkati tina është edhe maj ronë, se sa i cilje vepran këta jashtë Ramazanit. Kështë që thot ti dohet me shpejtu më pëndu të Allah subhanahu wa taala, edhe me kërku falje, istighfar për atë vepër që ke bërë, plus dohet thot me bë kazo çdo ditë, nëse gjatë masturbime thot ke ekulu spermë, do të me bë çdo ditë që ke prish me masturbime, me bë kazo çdo ditë që ke prish me masturbime. Thot pastaj nëse ai është betu në Allahën që nuk ka më bë këtë vepër, thot edhe prap e ka bë, thot këtë rast ai e ka prish betimin e tij. Kështu që thot edhe pse e ka bë 3 herë radhazi, thot ai llogaritet sikur një betim. Edhe pse ka thon 3 herë pasha Allahun, s'ka më bë, thot llogaritet sikur një betim i prish. Ai se nuk e përmbush zotimin apo për betimin e tij, thot ai do të më bë kefaret për zotimin e papërmbushur, pra me shpagu ato. Edhe nëse thot kjo ndodh disa herë. Pra ashtu se thot ai është betuar për një gjë të vetme. Përderisa betohet thot për një gjë të vetme, edhe nëse ndodh kjo përsëritet shumë herë, edhe nuk i përmbahet atij betimi, thot ai duhet vetëm një kafare për, po vetëm një shpagë. Në këtë rast thot kafareti për mos përmbushjen e zotimit është spari nëse ka mundësi me lirun i rob. Nëse nuk ka mundësi do të më ushqy dhe dhjetë dvarfën, apo mi vesh me roba dhe dvarfën. Thot, mi ushqy apo mi vesh me roba. Nëse nuk ka mundësi, thot,
kjo atëherë do të më agjëroj 3 ditë. Do të kurse sasia e ushqimit që do të më dhon dvarfërve është 5 saa. 5 saa, do 5 saa kemi thonë 1 saa është parafërsisht 3 kg. Pra ose më dhon miell, ose më dhon orez, e thotë edhe ose ushqime të ngjashme që janë për ushqimeve kryesore të banorëve të atij vend. Pra kjo i bën thotë që çdo dvarf do të më dhon gjysmë saa. Pra gjysmë saa. Kurse soi për këtë thotë veshjes ose rrobave që duhet më dhon këtu në dvarf, thotë është rrobë me veshme rroba që kanë mundësi me to me kry ose me fal namazin. Pra me rroba që mbulojnë, edhe ka mundësi që me ato rroba mu fal. Pra kjo është obligimi që duhet këtë rast me vepru. Pyetja tjetër që ju ka bërë komisioni për hershëm, pra e ngjashme me këto është ai cili masturbon në gjatë ditë të Ramazanit qëllimisht, qëfar obligimi ka? Edhe e ka obligimi bo kaza atë ditë apo jo? Thotë, nëse kjo ka ndodhë në Ramazan, mirë po, thotë ka ndodhë në Ramazan e kalume dhe kaza në Ramazan i tashum, pa e bo kaza, qëfar në vepru këtë person? Ata ka më thonë spari, pra djetati komisionit përhershëm ka thonë spari, masturbimi, përveç në grunë, apo me robreshën është haram. Përse Allah subhanahu teala ka thonë, për i ka përshku për simtartë, më ledhine hum li foru gjihim hafidhun, janë ata cilët i ruin organet e tyre gjenetarët. Illa ala azuaj gjihim, au me meleket e iman në hum, ka inna hum gajrom i lumin, përveç nëse ato i shfridhojnë apo i përdonit e gratë e tyre, apo të robreshët e tyre, në këtë rast thotë nuk kanë përfar qërtimi. Dhe gjithashtu, ka mundësi që masurgim me si lëdom, me dëmtu shëndetin e njeriut. Të të ajtë cilje vepran këto gjatë Ramazanit, duke që në gjëru shumë, thot, aj ka bo një gjënah tjetër. Ka bo me katë, bi me katë. Nëse e ka bo ato qëllimisht. Pra si se thot, e ka cenu shëntrin e Ramazanit. Thot që thot, e ka obligim me bo kaza dit, nga se kjo thot, i për njësan, apo është njëshme, pra i për njësan, personit i cili, thot, e jakullon sperm, gjatë paraluajs me grunë e ti. Pa, do të me bo kazoa dhe gjithë sësi. Ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, edhe vërtet Aisha radhiyallahu anha ka thonë, hadithin që transmeton Buhariu, kanë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbil wa huwa sa'im. Pa, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka pus neve, pra grave tina, duke qenë agjerushëm. Wa kana amlukuhum li irbihi. Mirë po thotë ai, ka mujt me përballu edhe me mbajt vetën e tina, edhe epshin e tina. Pra për kësaj thotë kuptojnë se nëse dikush mundet me mbajt vetën e tina edhe epshën e tina, i lejohet sot me puth grunë e tina gjatë Ramazanit. Mirë po thot, nëse e jakullon sperm me epsh, atërë thot i prishet e gjerimi tina, edhe në këtë rast thot, nuk ka kefaret, do të me bo vetëm kaza atë dit, mirë po do të thot gjithashtu mu pëndu të Allah s.w.t. për arsye se ka prish e gjerimi. E dytë allot, aji cilje e vanon një dit, apo më shumë dit, i kazas Ramazanit të kalum, e kazan Ramazanit të shumë, fëtaj pa arsye shëriatike, fëtaj dohet s'pari mu pëndu të Allah, më kërku falje pse i ka shty këto dit, po përshkak neglijensës tina, edhe pa kujdesis tina, po nuk u dregu i kujdesëm i ka shty dit dheri sa ka ardhë Ramazani ashëm, fët dohet mu pëndu të Allah dhe më kërku falje, fët edhe përveç kazas që e ka, dohet me ushtu dhe nga një dvafën, dohet me ushtu nga një dvafën, fët edhe kështu kanë dhe fetha, disa prej shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë edhe ushqimi i dvarfën këtë rast është gjysëm saa, pra parafërsisht 1 kg e gjys. Parafërsisht 1 kg e gjys prej ushqimit kryesor të banorëve të atij vendi. Një pyetje tjetër ka ardhur për një person i cili ka thonë se para disa vite kam pasur një kontroll në një spital, thotë edhe kam pasur tërmim të caktuar. Kam pas terminin e caktuar me shku atë, sot edhe nuk kam pas mundësi tjetër për shkak të punës. Pra s'kam pas mundësi me shku në spital në një kohë tjetër për shkak të punës. Sot edhe kur kam shku te mjeku, pra te ai cili më ka shëru, më ka kuru, thot ka kërku për mjeku që për shkak të analizave me masturbu. Pra ka kërku spermën time për shkak të analizave. Edhe më ka thonë mjeku që gjithsesi për shkak të analizave duhet me vepru këtë. Sa të dhona ju kom pinë mjekut, sa të dhe kom thonë për shpermën time për shkak të analizave.
Kjo ka ndodhë thot gjatë ditës Ramazanit. Thot edhe këto akum bo me kuptohet me masturbim. Thot këto këtu me shtu që nuk un pas mundësi tjetër, shans tjetër që më këthim spital, edhe për shamon po me bo këtë pun pas iftarit, apo pas e që të kalen Ramazanit kështu më dhe. Për nështu se thot termini ka qeni caktum prej spitalit edhe nuk kam pranu termin tjetër. Thot edhe unë këtë ras po du me ti se si është fetfaja, si me vepruën e kam obligim me bo kefaret, apo kam obligim vetëm me bo kaza, apo nuk kam as kaza e kështu marat. Edhe këta me përgjish ka thonë nëse qështja ka ndodhë ashtu qësh, ose rasi është ashtu që për shfrunti, thot te e ki obligim vetëm me bo kaza a dit, cilin, dhe thot e ke prish për shkak më stërbive, dhe nuk i përfar kefaret, nuk i përfar kefaret. Pidje tjetër është që ka orë për një tri ju ka thonë gjëtë moshës 14-16 vjeçare, që tonë vazhdimisht kom masturbu gjatë ditës Ramazan. Dhe kjo ka ndohë, thot, disa ditëra dhe zë, thot, mu nuk më kujtohen sa ditë. Po nuk më kujtohen sa ditë kanë qenë. Thot, edhone kam qenë i pa dishëm rrëth kësajna. Pra, nuk e kom ditë që masturbimi është haram. Edhe se kom ditë që është ndalume me masturbu në Ramazan, apo jashtë Ramazan. Edhe se kom ditë thotë që kjo quhet ajo që, pra që është përdoret adeti i fshehtë apo zakoni i fshehtë. Thotë edhe une, edhe thotë këtë rasë une jëmë pas, ku marë abdes edhe nuk ku marë gusëll pas masturbu. Po ku marë abdes edhe jëmë falë, nuk ku marë gusëll. Thotë si është vendimi shëriatit për namazin tim dhe për agjerimin tim këtë rasë. E ka më obligemi përsërit këtë ato ditë të agjerimit që i kom prishur në sërbim, edhe ato namazë apo jo. Plus ato ne nuk e di sa ditë kanë qenë. Nuk e di sa ditë kanë qenë. Sa që është çfarë obligimi kam. Këta jënë përgjith ka thonë, o komisioni për herëshën për fetfa, ka thonë që spari do të me di që masurmim është haram. E, nëse thotë kjo ndodhë gjatë ditëve të Ramazanit, atëherë harami edhe gjunahi është edhe më i madh. E dy do thotë është te një obligim, mi ba ka zotë gjitha të ditë që ti ke prish për shkak të gjerimit, për shkak të masurmim. Por asyri se thotë kjo është një gjë që e prish, që e prish agjerime. E thotë atë ti duhet mu mundu me ditë se sa ditë ka ndodhë. Po mundu, mundu mi numru se sa ditë ka ndodhë kërë që ti ke prish agjerime. Po në këtë rast përshohem që komisioni i fetfave, komisioni për eshëm për fetfave nuk po arseton për shkak të injerancës tina. Pra që thotë nuk e kom di që është haram Ramazan apo jashtë Ramazan. Kërë sërsejmë të imini mare të arsetoj. Pra e tha nëse, për nështu se ke qeni pa di shumë, se ke di që është haram, nuk i nevoja së kazonë. Këta nuk më arsetojnë. E treta, thot është do të në ki obligim me bo kefaret, mirë po të kuptohet, nuk është kefareti, si kuraj që flen me gruën e tina, gjatë ditëve të Ramazanit, thot, në këtë ras do të përveç kazas, do të më shqyu dhe nga një dvarfër. Do të më shqyu nga një dvarfër, në gjysëm saat, prej mjellit, grunit, orizit, apo shtu më ratë, prapë i ushimit kryesor të vend. Po për çdo ditë që e bën kazo, duhet edhe nga një dvarfër me ushqy, nëse thot ti e ke vënu kazo në këtyre ditëve, deri sa të ardhë Ramazanit tjetër. E katërta thot ti, e ke pas obligim mula me marë gusëll për shkak se ke masurbu. Edhe nuk mi afton thot, kur njeri ju e akullon spirë me epsh, abdesi, duhet gjithë se si mullo. Prandaj thot, pika 5 është që ti në këtë rast, e ki obligim i bo ka zot gjitha ato namaze, cilat i ke fal pa koni posër, po pa gusëll. Pra si se thot, pastrimi i vogël, këtë rast abdesi, nuk mi afton edhe nuk e zavënson pastrimin e ma. Pytja tjetër, që ka përashtru shë i mëthejminit Allah më shërorë, është thot një njëri ka sëllisën bolë, është një smundje sëllisën bolë, është kur njëri u vazhdimisht të të thot urinat, nuk mundet me mbojt urinën e ti. O, një smundje sa punë. Thot edhe, ka dash që me tha, po me tërët, organën tina gjenital, mirë po thot, si pasoj, ka ndodhë që aj ka ejakulu sperë, edhe kjo ka ndodhë, thot, gjaditës Ramazan. Si është, thot, puna me këtë përsa, thot, nëse këtë rast sperma ka dalë me epsh, pra është mundu që me zbrazat organin gjenitali, pra me tërë, me tha prej urinjes edhe, mirë po si shka kisojnë ka dalë që aj ka pasu që, pra pasoj ka pas që aj ka ejakulu sperma me epsh,
thot atëherë agjerimi i tij nuk ka prish. E nëse thot ka dal, pra thot sa që sperma del me efsh prishet agjerimi. Thot kjo është përgjërave që e prish agjerimi. E nëse kjo thot ka dal pa efsh, atëherë thot namazit, agjerimi i tij është i sakt, edhe nuk ka nevojë me bë kazale. Dhe pyetja e fundit që ka bërë komisioni për hashëm për vetë thot unë po ju drejtohem ju me një pyetje për shkak se kam një problem, ajo është se mu vazhdimisht gjatë ditëve të Ramazanit do thot pa pas ihtilal, pra pa pëndrat lakshta edhe pa masturbu thot më del do thot sekresioni i spermës. A ndikon kjo thot, a ka efekt në agjerimin tim? Thot nëse çështja është ashtu siç ke thënë ti që vazhdimisht thot del spermë pa epsho, pa knajsi, pa nëse del spermë edhe rrjedh spermë pa knajsi, që ditëve të Ramazani, thot kjo nuk ndikon në agjerimin tëmë. Edhe s'ki në uaj, thot mi po ka zonë të ditë. Nëse del me knajsi, kuptohet që prishën në të ditë. Edhe këto përfundojnë fetvat e djetarve rrës këtyre qështje, e pastaj në vazhdim janë fetvat e djetarve për atë që po, gjatë Ramazanit pus grunë e tina, apo lunë me grunë e tina, edhe si shkak i kësajna del me dio, apo ndo njëherë del edhe sekresionit të tërë që është u e dio, e për këto do të flasim i shumë ndërë të tashme, Allahu alim, wa salli Allah ila nëbina Muhammed, wa ala alihi, wa ashabihi, wa salli. A di me nolë, me rujtë. Shkon bënë stop atë, për të jebë të mundësin, ose me bodi dit, ose mësën. Shkuja titullin, edhe rruja, prej këtë gjelë, të njëtë pusin. Ja.